Një nxënës i vitit të parë të shkollës mesme profesionale Beqir Çela në Shkollëzë të Durrësit është ekzekutuar me armë para ditën e sotme. Brenda ambienteve të praktikës mësimore, ku me bashkëmoshatarët e tij po ndiqte orën e mësimit. Sipas policisë, viktima është 15 vjeçari Adriatik Tota, nxënës në vitin e parë, dega mekanik, ndërsa autori është Edrim Varaku, i cili është arrestuar tashmë nga forcat e policisë së Durrësit. Duke u referuar informacioneve policore, autori vrasjes ka shtën me Kalashnikov brenda në klasë, duke lënë të vdekur në vend bashkëmoshatarin e tij. Menjëherë më pas autori është larguar nga vendi i krimit, ndërsa ngjarja e rëndë ka krijuar panik të nxënësit. Dyshohet se shkak për krimin është bërë një grindje disa ditëve më parë mes 15 vjeçarit Tota dhe bashkëmoshatarit të tij, ndërkohë që policia, e cila ka mbritur në vend ngjarje, ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të vrasjes. Forcat e rendit kanë bërë të mundur ndalimin e autorit dhe prangosjen e tij. Në ambientet e shkollës kanë mbritur dy ministra, ai i brendshëm Sajmir Tahiri dhe ministri i Arsimit Lindita Nikolla, si dhe deputetë e opozitës të Komisionit të Ligjeve. Në fjalën e tij, ministri i brendshëm Sajmir Tahiri theksoi se ngjarja ka tronditur sigurinë në shkolla. Ai ka shtuar se ka një plan masash të posaçme dhe garanton prindërit për ruajtjen e sigurisë nëpër institucionet arsimore. Është e nevojshme që të garantoj nëpërmjet jush të gjithë prindrit se policia e shtetit është në krye detyrës për të siguruar jetën e çdo fëmije në shkolla. Dhe gjithashtu është një ngjarje që mbase duhet na bëj të gjithëve të ulemi një sekondë dhe të reflektojmë lidhur me sigurinë në institucionet arsimore. Jemi në fazat që po marrim hapat e duhur lidhur me masat radikale që duhet marrim për të garantuar siguri absolute për fëmijët në shkolla. Ndërsa ministri i Arsimit Lindita Nikolla ka deklaruar se do të bëhet gjithçka që ngjarje të tilla të mos ndodhin më. Është tronditje e thellë që padyshim kërkon angazhime të posaçme. Situata që ne gjetëm sigurisht ishte e vështirë, por jemi të gjithë bashkë, së bashku me ministrin e brendshëm, jemi të qartë në gjitha programet tona ndërhyrjes që pa dyshim kërkojnë kohën e tyre. Por ky rast tregon edhe një herë se sa e rëndësishme është që në frontin e edukimit ne të krijojmë atë partneritetin e ri shumë domosdoshëm, mësues prindër dhe nxënës. Si ministri i arsimit garantoi gjithë opinionin, prindrit posaçërisht, që ne jo vetëm kemi të qarta planet e ndërhyrjes, që kërkojnë kohën e dur, por ritmet tona do të jenë tilla që kjo kohë e dur e sigurisë në shkolla të jetë sa më e shpejtë. Ndërkohë deputetët e Partisë Demokratike Eduard Halimi dhe Albana Vokshi që u larguan nga Komisioni i Ligjeve për të ndjekur nga afër ngjarjen në Shkollëzët, u shprehen të indinjuar nga ky krim i rënd. Është një ngjarje e rëndë që padyshim tregon se si policia nuk po merret me sigurinë publike, nuk po merret me sigurinë e qytetarëve, me sigurinë e fëmijëve, një polici e cila në fakt e denoncuar disa herë nga Partia Demokratike, po shkon drejt militantizmit dhe jo drejt profesionalizmit. Ndaj dhe i kërkojmë policisë, strukturave të policisë këtu në Durrës, për dhe organeve të hetimit, të bëjnë një hetim plot dhe gjithashëm në ngjarjes, të nxjerrin më njëherë para ligjit përgjegjësit dhe sigurisht të shkunden, duke mos u bindur urdhrave politik, të shefave politik që janë vendosur. Unë dua të shpreh edhe shqetësimin që disa prej familjarëve sapo e shprehën, që çdo ditë më shumë qytetarët shqiptar po ndjehen më të pasigurt. Familjarët po ndjehen më të pasigurt, fëmijët janë më të pasigurt dhe unë nuk dua të flas si deputete, dua të flas si nën. Unë personalisht jam shumë e tronditur si nën. Nuk është as pak normale, ngjarja duhet të hetohet në thellësi. Dhe unë i kërkoj të gjithë strukturave të policisë, i kërkoj ministrit brendshëm dhe kryeministrit që të marrin masa urgjente, që në të gjitha shkollat, në të gjitha kopshtet, në të gjitha institucionet të merren masa që kjo ngjarje të mos përsëritet më. Ndërkohë familjarë të 15 vjeçarit Tota kanë kërkuar forcimin në masave të sigurisë në shkolla që raste të tilla të mos përsëriten më. Përpara të vjen një policë këtë në shkollë, një policë tjetër aty gjithmonë, po çfarë vjen policë? Çu kujt çon policën më? Ke shumë drejt. Gjithë jemi në shkollë, ne rrim me stres se çan noth.
Familia tota ka hapur dy ertezis për të pritur ngushëllime nga miqtë të afër me shok të Adriatic Totës, i cili mbeti vrar nga bashkëmoshatari i tij në ambientet e praktikës mekanike në shkollën profesionale Beqir Qela në Shkozet. Kanë qenë të shumtë personat që kanë mbritur pranë familjes tota për të ngushëlluar përndarjen e parakoshme nga jeta të dashurit të tyre. Familjarët e viktimës janë shprehur të tronditur nga ngjarja e rëndë, ku mbeti vrar me armë zjarri afër miqtë të tyre brenda ambienteve të shkollës që e frekuentonte prej 2 vitesh. Familjarët kërkojnë që çështja të mos politizohet dhe kërkojnë më shumë siguri për fëmijët e tyre. Po ju bëj thirrje dhe politikanëve. Mos t'i japin ngjyrë politike. Mos t'i japin ngjyrë politike, po të bashkohen, të frenojmë këtë punë që po ndodhin për ditë për ne. Jemi shumë shqetësuar me këtë ngjarje. Nuk dim asnjë lloj drejtimi, asnjë lloj piksinimi dhe asnjë lloj arsye se pse. Është bën kjo. Si djalë shumë i mirë, djalë shumë i urtë, djalë shumë i sjellshëm. Dhe si familje, nuk e dim se pse është bërë kjo punë. Aty ushim vetë çet, shumë djalë mirë, shumë s'dija të them, s'dija të dizë tash për kujt, për shkuj tani. Babai në kanë Itali iki. Po unë ishte avioni në orën 5 të darkës. Sa kohë jetoni? Nuk e di, 15 vite më duket. Nuk e di sa. Familja tota e ardhur nga Kuksi ishte vendosur që prej 20 vitesh në zonën e Rrushkullit, vetëm 45 km nga Durrësi, ndërsa Adriatic tota që prej 2 vitesh ndiqte studimet në shkollën profesionale Beqir Qela në Shkozet, dega mekanik. Pas negociatave të shumta me familjarët dhe shokët e autorit nëpërmjet telefonit është arritur të bindet 15 vjeçari që t'i dorëzohet autoriteteve të drejtësisë. Arrestimi është bërë në qendër të qytetit të Durrësit, ndërsa nga burime ende të pakonfirmuara thuhet se motivi është një sharje banale e viktimës ndaj autorit. Gjatë gjithë ditës policia ka ushtruar kontrolle të shumta në qytet dhe fshatrat përreth Durrësit, si dhe ka shoqëruar dhjetra dëshmitar në vend ngjarje, por edhe familjarë të autorit, si dhe mësues të shkollës Beqir Qela në funksion të zbardhjes së ngjarjes së rëndë.